Rezultati i zgjedhjeve lokale në Beograd nuk e pasqyron vullnetin e lirë të votuesve që jetojnë atje, për shkak të shkallës dhe llojit të kryqëpërdorimeve zgjedhore. Gjatë votimit në Beograd me 17 vjetor, vlersoi të hënën veshguesi zgjedhor serb, Crta. Rasha Nedeljkov, drejtori i Crtas, tha gjithashtu në një konferencë për media të hënën se misioni veshgues është shumë i shqetësuar për cilësinë e zgjedhjeve parlamentare, duke vlersuar se në ditën e zgjedhjeve janë përshkaktuar shkelje drastike. Të drejtave të votuesve, ligjit dhe institucioneve, janë shënuar pa rregullsi në 5% të vendvotimeve për zgjedhjet parlamentare dhe madje në 9% të vendvotimeve për zgjedhjet e Beogradit, gjë që ka kompromentuar drejt për drejt rezultatet e zgjedhjeve në ato vendvotime, tha Nedeljkov. Ai gjithashtu theksoi se në orët e pasdites dhe të mbrëmjes së ditës së zgjedhjeve ka pasur një tendencë të qartë të rritjes së dukshme të numrit të fletëvotimeve të mbushura paraprakisht dhe pranisë ilegale të paleve të treta në ato vendvotime, veçanërisht në Beograd.